Gjithatë që marë pak 1 milion euro për zgjedhjet lokale, për pjesëmarrjen në zgjedhjet lokale. Pse nuk e jepni kandidatëve të cilët janë në ato zona ku ju nuk keni kandidat? Pra flas Elbasan, Durrës, Shkodër. Ju keni kandidat Partisë Demokratike ku partia juaj nuk ka vënë, po janë me bashkëfitojmë. Sot që flasim Blendi. Sot, ja tani që flasim me Mirelën e Batonin këtu. Zero lek kanë ardhur nga buxheti i shtetit. E si malon, zero lek. Po zero lek. Zero është zero. Zero është zero. Sepse KQZ-ja ka vendosur në dispozicion tuaj 1 milion euro. Ajo, KQZ-ja që ti thua, e cila do duhet i kishte bërë këto para në funksion dhe në zbatim të ligjit, do duhet i kishte bërë disponibël për secilën parti, ëh, sepse ka pra, partinë demokratike. Po ne jemi ata të cilët nuk kemi asnjë financim tjetër. Se të tjerët din pra se ka bërë pra si parti financimin. Po të tjerët e kanë zgjidhur hall.